Bajrami i vogël po kremtohet në Maqedoni përmes traditave të zakonshme, besimtarët duke shkëmbyrë vizita me të afërmit dhe fqinjet. Qindra dhe mira besimtarë musliman qysh herët në mëngjesu janë drejtuar xhamive në lagjet dhe vendbanimet e tyre, ndërsa edhe më i madh ka qenë numri atyre që faljen e namazit të Bajramit e kanë bërë në oborret e xhamive. Ndërkohë ata të cilët kanë mundur kanë therrë bagti ose kurban për t'u adhuruar mishin skamnorëve. Kryetari i Bashkisë Islame në Maqedoni Sulejman Recepi e quajti këtë ditë të ndritshme ku besimtarët me anë të lutjeve dhe adhurimit kanë bërë përpjekje për t'ju afruar krijuesit të përbashkët. Uroj që Bajrami t'ju gjej, t'ju ketë gjetur me më shumë paqë në vetvete dhe devotshmëri e mirë kuptim njerëzor. Shëndet e mbarësi për të gjithë muslimanat kudo që jetojnë e punojnë. Uniteti mes nesh, mirëkuptimi dhe toleranca ndërfetare me të tjerët janë pasuritë më të çmuara të fesë dhe popullit tonë.